Ndryshim drastik, Eduard Ndocaj humb peshë dhe nuk do ta njihni. Ish deputeti shqiptar Eduard Ndocaj, i cili jeton prej vitesh në Itali, i është nënshtruar një operacioni për të humbur peshë. Ai ka ndryshuar tërësisht pamjen e tij dhe duket tjetër njeri. E shoqja Valentina ka publikuar në rrjetet sociale disa foto të tij në të cilat vihet re rënja drastike në peshë. Kujtojmë se Eduard i kërceu ka i vina kthjellën e cila është edhe kushurira e tij, sezonin e shkuar në një emision televiziv, dhe formuan një nga çiftet më të pëlqyer nga publiku.